Vetëm 23 orë arriti ti mbijetoj plagëve të rënda 55 vjeçari besnik Zenuni, pas zjarrit që përfshiu lokalin e tij në Velipojë. Pronari lokalit ndërroi jetë në repartin e djegjeve në QSUT, si pasojë plagëve të rënda në 95% të trupit. Mjekët shpresuan se nëse do të kalonte 72 orë, 55 vjeçari do të mbijetonte kësaj tragjedie, por djegjet e rënda në trup i morën atë jetën në orën 23:30 të së shtunës. 55 vjeçari kishte rreth 6 vite që e kishte bler restorantin, një prej më të mëdhenjve në Velipojë. Kohët e fundit ai e kishte nxjerrë në shitje, pasi kishte pakënaqësi rreth punës. Orë kritike janë edhe për 33 vjeçarin Hektor Zenuni, i cili i pësoi djegje në masën 75% të trupit. 33 vjeçari ndodhet në repartin e djegje plastikës në QSUT, nën kujdesin e mjekëve. Pas ngjarjes së rënd, Inspektorati Shtetëror Teknik Industrial ka bërë kallëzim penal ndaj subjektit. Sipas ishtit në bodrumin e lokalit, ishte vendosur në mënyrë të palishme një cistern gazi 1.000 litrëshe, jashtë çdo kushti teknik. Ndërkohë, Prokuroria e Shkodrës ka regjistruar një procedim penal, ku po hetohet në dy pista, shkatrimi pronës nga pamundësia dhe shkelje kushteve të sigurisë teknike. Në hetim, si pas burimeve nga organi akuzës, janë edhe institucionet të tjera që kanë bërë veprime pas shpërthimit të ndodhur.